Pas surprizës që Olsi Bylyku i bëri Egli Takos brenda shtëpisë së Big Brother VIP Albania, rrjetet sociale janë përfshirë nga zërat se ky veprim ishte një përpjekje për të shmangur përballjet ligjore me Top Median. Në mes të këtyre spekulimeve, Olsi ka reaguar publikisht përmes një Instastory ku shprehet me ironi dhe qartësi: "Ju falenderoj si fillim për çdo mesazh, miq, shok e koleg. Kurse ju që më keni mendu se bëj deal, ju kam rujt screenshot", shkruan aktori në Instastory. Ky është reagimi i Olsi Bylykut. Reagimi i tij le të kuptohet se ai është i vetëdijshëm për komentet që qarkullojnë dhe nuk i merr lehtë dyshimet për një marrëveshje të mundshme me produksionin. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.